Shkupi ka qenë adresa e radhës e Bashkimit Evropian për t'i mbledhur vendet e Ballkanit Perëndimor, të cilat janë përfituese të fondit 6 miliard eurosh nga plani i rritjes. Në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut, liderët e rajonit i priti komisionerja për zgjerim e BE-s Marta Kos, përfshir Albin Kurtin, i cili përfaqësoi Kosovën si kryeministër në detyrë. Në fjalimin hërës, Kos tha se Evropa nuk mund të jetë e bashkuar pa Ballkanin Perëndimor, por e bëri të qartë se konsenzusi aktual për zgjerim mund të mos jetë gjithmonë në fuqi. Plani i rritjes është plotësisht në duart tuaja, pra nuk ka ndikim nga të themi dinamikat politike. Është një mjet që të ju ndihmoj me reformat e rëndësishme dhe këto reforma janë të nevojshme për t'ju përgatitur për antarësim dhe ju lë mundësinë që t'i sillni disa prej përfitimeve të tregut të vetëm për qytetarët dhe bizneset tuaja me mundësi të ngjashme me vendet anëtare. Kosova dhe Bosnia e Hercegovina janë vendet e vetme të rajonit që ende nuk kanë përfituar mjetet e para të këtij plani. Kosova nuk ka kuvend funksional për të ratifikuar marrëveshjen me BE-n, kurse Bosnia nuk e ka dorëzuar ende agjendën e kërkuar të reformave tek autoritetet evropiane. E për Kurtin, komisionerja Kos pati një mesazh të qartë. Në Bosnjë e Hercegovinë është miratuar agjenda e reformave, po presim për një qeveri të re zotri Kurti që përfundimisht të koncentrohet energji e madhe në procesin e antarësimit. Nga plani i rritjes, Kosova parashihet të përfitojë rreth 900 milion euro, por Kurti ka deklaruar brenda takimit se kjo shumë nuk është e mjaftueshme, derisa kritikoi vazhdimin e mbajtjes në fuqi të masave ndëshkuese nga BE-ja. Kosova ende nuk ka qasje në programe kyçe për tregtinë, si konventa e tranzitit të përbashkët dhe organizatat e standardizimit të BE-s, si Komiteti Evropian për Standardizim, Komiteti Evropian për Standardizim Elektroteknik. E njëjta gjë vlen edhe për qasje në fondet për tranzicionin e gjelbër, na mungon qasja në financat për klimën dhe masat e padrejta dhe të dëmshme të BE-s kanë vonuar projekte dhe kanë bllokuar reformat në sektorët e energjisë dhe rritjes, që bie ndesh me vetë logjikën e planit të rritjes. Ndërsa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka thënë se kanë përmbushur të gjitha pikat për zbatimin e planit të rritjes. Kur nuk kemi qenë më afër realizimit të një aspirate shumë shekullore, do thosh. Dhe nga ana tjetër më vjen mirë që ka një atmosferë të përgjithshme pozitive. Në qershor, Serbia është bërë vendi i fundit pas Maqedonisë së Veriut, Shqipërisë dhe Malit të Zi, që ka njoftuar se ka pranuar mjetet e para nga BE-ja, në vlerë prej 51.66 milion eurosh.